Po, nuk e mbaj mend kur mund të ndërprej video, po mund të vazhdoj pjesën. Po, është pjesa e tregimit të historisë së shkuar të 3 budallëve, fëmijë të një budalli bab. Mbasi ajo vajzë nuk donte të rinte më, sepse ishte baba, gruan e mençur, djalit o s'ka, dhe arriti qëllimin. I tha djalit, mjaft më, nuk mund të rima më ty. Shi, ke thonë që kishe këtë grua. Ja shoh babës tanë, ja shoh vllajt, ja shoh këti, ja shoh ati. Me mu nuk e punë. Dhe ikën vajza, ai qanë, po budall, unë do të mbroj ty, kush do të mbroj ty. Edhe kërkonte vajzën, e merrte fshurazi dhe e rrifte. Ai kupton që do të mbroj unë ty. Ajo zgjoj nga dhimbjet, po ti s'po mbron më, ti po mbret. Baba yt, unë nuk rria, do rritesh ti, jo nuk rritem, unë nuk ndahem nga baba, thot djali. Po djali budall, gaboj vajza që u martua. Dhe e rrifte djali, a kupton që do të mbroj unë, o budale. Dhe bje, puf, kock mish, godit vajzë, gruan, ish gruan. A merr vesh që ti po mbret, s'po mbron, po mbret. Jo, ti se kupton që unë mbroj. Edhe gjuj, e boni të lev, ishë gruan që iku se s'do babën e djalit. Dhe ikën e qanë vajza, o bobo që ka qenë pëllaj me 4 budale, qanë të vajza, në përqoshe, më ka qenë pëllaj me 4 budale, në qanë të shumë. Shkonte të baba i mençëm, djalit dhe thot, bab e rafa gruan, se më ka ikë për shpis. Po të kam thoni që në herë që i djali im pra, ti më gjake mërë djallë, ti e i mençëm, për zotin, gjej dhe masil mund të rafun. Se s'kishe shku baba, e donë të atë grua një si gjithë tjetë, s'ka. Po një ditë shef, nuk e besonte që baba kishte e femrat e djallit, një ditë i vinë mend djallit, se e tallin shokut, i thonë, o budal, po baba si ati gjithë gratë. Prandaj pratiku se janë kohë, më ka i gruja, po e kam raf keq. Po më ka ik vallaj, po është e imja pra, po se merr vesh. E raf që mos ma rafi njëri. Që ke shumë i mençëm, i thonë shokët. Po a di që gjithë gratë tua kemi parë me babën tonë? Jo, për zotin sërës janë. Po janë. I shef babën me gratë e veta. Po jo me këtë. Po pse mërë babë treshi? Me gratë e mia ki shkuti? Po jo, më babë erdhën vetë me dëshirën e vetë. E mirë. Ndroj rol, djali, budalli u boj zjutë se i tha shoku tjetër. O budall, merja babës, shive as një gru s'ka për të morë. Filloj djalit i merrte babës dashnoret. Po, shoku i ngushti babës i gjente gjithë dashnoret, të gjitha. Edhe i thoshte shokut, ma mori djali, lene se gjynov, lene. Po, shoku i thoshte lene se gjynov. Po ishte gruja ime, mërë, i kam 3 muj unë. A merr vesh lene a dali djali se do rritet djali, do mësoj si ty. Okej. E shumë mësua djalit i marri babës 1, 2, 3, do rrite i djali budall. Po bab, tani po të ngjaj shumë. Po, më duket vetja i mençëm shumë. A e di pse bab? Po, vetëm budall diesha. Shkosha në shoqëri budall. Ku shkosha me gruan, vlerësonin gjithë. Thosha, unë që kam i mençëm. Po vetëm gjithmonë budall diesha. Po tani du ta gjej gruan që duken pak i mençëm. Dhe krijoi 10.000 vajza, si ish gruaja që iku. Po pse mor bab, i thot baba, pse mor bab krijon gru si ajo që t'iku? Po vetëm atë vlerësoni njerëzit o bab. Me asnjë tjetër. Budall ngela? Po budall? Po nuk jam budall mor bab, se unë jam i mençëm, ti marr gjithë gratë ty. Po, ti ke thënë, po të marrësh gratë tjetrit, quhesh i mençëm. Kaq dinte djali. Aq mësoi nga baba, aq mësoi një jetë. Ishte i mençëm, merrte gratë. Po, e ishte dhe vajt, bëj i mençëm dhe vajt tjetër. Dhe kështu, rrimin bashkë, ndanin gratë, baba me 3 kalamajt e mençëm. Po një ditë, unë se është keq, djali që kishte ish gruan, po bonte shumë gra. Familja ish gruan, problemi është që kur shifte gruan, e vërtet, nëse i qamet, unë mbroj ty ti të shkosh me tjerët, prasin tjerët, dhe mërte atë gruan, e kapte, e fuzde në një bodrum,
dhe gjunde bufe, bum, vrite i vaj gruaj, për qa e të bo mu jam da nga ty, a merë vesh të mdon dhe baba yt, po a merë vesh je ishe gruja ime, ty stref as një vetëm unë të mbroj. Pas po mbroni, thot, po mref, jo, unë të mbroj dhe piki, thot, djali, budali. Po që më ka gjithë qante, vajza në përshogje ishin gjithë dashnorët e djalit. Po, ti i menqëm, s'ka as një mbot, se i qonte djalit e shpijat e gruas. E si përfundim, qante, vajza që ish martuar me budalin e babës. Sepse rije se e mbronte djali, po, buri e mbronte. Nuk e rifte as një vetëm aji. Kështu historia të mençmit, po ndronin gratë, kjo ishte mençuria e tyre, ndjeshin shumë zgjuar, dhe si përfundim ja pin lëngun gjithë të dashur se u mblodhën shumë, se problemi është që ku martohen, po pa dokument, martohen, po nuk i lëshojnë. Jo, do rishtu se të vdiqa, more tjetër të vrau, unë nuk vras. Po kështu vazhduan 4 baba bashkë me 3 budallë. Dhe si përfundim me shokun më të zgjuar në botë, po shoku i babës ishte udhëzuesi më i mençur i botës, po shoku kishte edhe një dashnor tjetër, po ai akoma më i mençur dhe e merrte, i thoshte shokut, lutem, ma merr atë të mençur, po, atë shokun tat, se ti më ke shok mu, po ke më shumë atë tjetrin, dhe merrte shokun tjetër, merrte për të mençëm, po, më i mençur i botës, e plesonte shumë baba. I thoshe, me këte majmë bashkë me këte, janë shok për smari. Nuk gjë as i gjo. Po, shifi që poni. Shifi, angeli pa buk ai. Po ai, angeli pa buk. Janë zhut, valla, janë zhut. E volli pra e volli, nuk angeli pa buk. Janë më të mençmin bot. Dhe këshu, vazhdo jeta me të mençmin. Po, tani vjetin. I kanë gjithë falas, janë të dynet, në grute janë të dynet. Po ish gratë janë të tynet. Po dhe pronat janë të tynet. Po qaj du në dokumentat, në ata s'ka nevoj për dokumentat. Janë 3 budallin dhe baba i zhuar. Po, dashnoja kryesore ishte gruaja e 2 shokëve të ngushtë.